Kandidati i Aleancës për Shqipërinë Europiane Gjon Gjone nisi sot fazën përmbyllëse të takimeve elektorale nga komuna e Gjegjanit, atje ku kreu i Partisë Socialiste Marashkolej dhe aleantë të tjerë të koalicionit shprehen bindjen tek fitoria 21 qershorit. Unë kam bindjen e plot dhe besimin e plot se gjithë komuna Gjegjanit, si dhe e tjera, për të radhë me fuqishëm së kur, do tjetë shtylla kryesore ku të mbështetet fitoria e Gjon Gjonit e Partisë Socialiste dhe Koalicionit për Shqipërinë Europiane me 21 qershor. Realisht na kena bë një darë bashkia Puk me komunën Gjegjan. Ju garantoj që bashkia Puk ka përdal e fitorën me zotin Gjon Gjonit. Mendoj që lokomotiva e fitores se Gjon Gjonit është Gjegjani. Pesa e fitore të shme ka fituar, ne të vizetim plus, të vizetim qilet, rrave, gjende të shqyri. Kandidati Gjon Gjone ka preferuar të cilëson të takimin e Gjegjanit si fillimin e festës së fitores. Tek sa ndal tek premtimet dhe objektivat në bazë fshatrash, Gjone nuk kanë shkaluj projektin e rivalit të ti politik, ndërsa sot shprou garancine plot dhe nga vetë Kryeministri Rama për ndërtimin e segmentit rrugor të Gjegjanit. Jam befasur me një program të kundërshtarit tim politik, nuk do të merre me individin, do të merre me programin, ku për cilën dhe thonë drejtë nga shpërtarë keq. A përtarë keq sepse gjithë ato pika që janë parashiku vite e vite me rallë, transmetohen, jepen dhe si objektiva kryesore për realizimin e tyre. Nuk ka asnjë të ndonjë ndryshe, përveç një plagjiaturë vërtet, marrja e materialeve të komunave të veçanta edhe bashkisë sotme, për të fut në program e për të bërë pjesë e aktivitetit të atyre, që ato për vite e vite tona nuk e realizuar asnjëherë dhe metën anë rëndësishme. Me përgjegjësi plot dhe sipas premtimit të kryeministit, meqense zvarret nga bashkia, me përdoj drejt për drejtë, rrugën e Gjegjanit do ta bëjmë të re. Pra, jemi rrugës. Nga Gjegjani sot, kandidati Gjonej ka lëshuar apelin për të gjithë votuesit pukjan që të shmangin incidentet dhe konfliktet për shkaqe elektorale. Nuk është kohë për kohë për plasje të ndryshme. Për plasje e jojnë është duke për plasje me programe, duke për plasje me ide, duke për plasje me gjithë shka që e mojnë ndryshme nga të, atëherë e nga përgjigje në të mirë. Takimet përmbyllëse të fushatës elektorale, shtabi elektoral i kandidatit Gjonej bëri të ditur se gjatë javës në vijim do të zhvillohen në çdo njësi vendore pjesë e bashkisë së Pukës pas zgjedhjeve vendore.